Is there a certain way you can move from Jacob? Është një proces i sapofiluar ditën e hënë dhe jemi në procesin e grumbullimit të mostrave dhe të kalibrimit të testeve. Cili është funksioni i testeve kalibruese që vinë në ndihmë nga BE-ja? Duke qenë mirënjohës BE-s për paketën që ka sjellë për testet kalibruese, ato janë pjesë e paketës që shërben për të plotësuar analizën e me PCR. Janë bërë 40 teste, nga të cilët njëri ka rezultuar pozitiv.